Në Lajme do të ndiqni mira besimtarë në mbar botën festojnë sot Krishtlindjet. Në ndryshim nga viti më parshëm, këtë vit është ulur ndjeshëm numri i pakove, por është rritur cilësia e tyre. 20 milion lekë të vjetra ka kushtuar dekori festave të fundvitit për qytetin e Gjirokastrës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Dhjetor. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes dhe ju uroj të gjithëve gëzuar festën e Krishtlindjeve, ndërkohë që do të nisim pikërisht edicionin me besimtarët të cilët kanë kremtuar sot pikërisht këtë festë. Qytetarët nga katedralja e Shënmërisë në Gjirokastër kanë uruar për më shumë paqe e harmoni. Mira besimtarë katolik dhe ortodoks në mbar botën festojnë sot Krishtlindjet, lindjen e birit të Perëndisë Jezu Krishtit. Krishtlindjet festojnë edhe në vendin tonë, ku në qytetin e Gjirokastrës mes natën e kaluar, me të shënuar data 25, besimtarët kremtuan këtë ditë të shënuar për ta në kishën e Shënmërisë. Sot në mëngjes 10 besimtarë mbushën kishën për të marrë pjesë në meshën e mbajtur. Aty Joani nëpërmjet fjalës së tij ka uruar gjithë shqiptarët për më shumë paqe, harmoni e dashuri në familje. Gëzuar të gjithëve, sot është një ditë e bekuar për të gjithë njerëzimin, është dita stacion në historinë e njerëzimit, është dita e cila ndau historinë e njerëzimit në dy pjesë, para Krishtit dhe pas Krishtit. Për arsye se sot kremtojmë të kremten e madhe, është dita në të cilën i biri i Perëndisë u bë njeri dhe zbriti në tokë për shpëtimin e njerëzve. Dhe mendoj se të gjithë morën mesazhin e kryepiskopit Anastas, i cili është mesazhi i dashurisë. Kjo e kremte e madhe tregon në mënyrën më spektakolare të mundshme dashurinë e Perëndisë për njerëzit. Dhe Zoti Jezu Krisht thotë: "Sikundër ju desha unë juve, kështu edhe ju të doni njëri tjetrin." E pra dashuri, respekt, ndihmë dhe besim në Zotin e lindur, në Zotin e gjithësisë, gëzuar të gjithë. Krishtlindja si një tryezë e madhe feste dhe harmonie bëri bashkë në këtë ditë qytetarë të besimeve të ndryshme, të cilët përcollën urimet e para të Krishtlindjes. Krishtlindja ka si simbolik pemën, shkëmbimin e dhuratave dhe familjen e bashkuar. Ditë e dashurisë, e gëzimit. Jo të gjithë janë të gëzuar, megjithatë unë ju uroj të gjithë njerëzve gëzuar dhe për shumë vjet kjo ditë e sotme. Çfarë gatuani sot? Çfarë keni ndonjë gjë të veçantë? Unë s'mund t'i them tani të tëra, po gjë të veçantë kam një byrek, kam pak mish të pjekur, e gjëra të tjera pastaj, jo me sallat ruse, që thonë këtyre të tjerave. Ato të traditës familjare. Gëzuar të gjithë bashkë. Gëzuar Krishtlindjet, dita e lindjes të dritës, besimit, dashurisë, mirëkuptimit, paqes. Vini çdo vit në kishë? Sigurisht. Gëzuar Krishtlindja e vitit e ri për në çdo shtëpi të çdo shqiptari, në çdo familje të kalojnë gëzuar Krishtlindja e vitin e ri. Shëndet. Gëzuar Gjan, sot është një ditë e madhe, është lindja e Zotit Krisht, i urojmë të gjithëve mbarësi, fat dhe largurëties dhe sa më shumë dashuri parë këtij njerëzimi. Gjithashtu paqe në gjithë botën dhe mbarësi dhe në shtëpitë tuaja janë të gjithë gëzime paqe gjithmonë. Ditë e veçantë sot. Po, Krishtlindjet. Vini çdo vit në kishë? Po, vim të diel për të diel. Jo për festat janë këto. Çfarë gatuani sot? Çfarë është ndonjë gjë tradicionale? Malo makarona, kurabie, lakror, në këto gjëra, me mishteri. Gëzuar. Po, në këtë ditë të mbar, urimet gëzuar gjithë shqiptarëve, gëzuar gjithë banorët e Gjirokastrës. Është një pjetë i gëzueshëm, festiv, dhe të kemi shëndet gjithë familje Gjirokastrite, urimet gjithë mira dhe ju punë të mbarë. Ditë e veçantë? Ta kalojmë me ditë e veçantë, ta kalojmë mirë, është dritë edhe paqe në gjithë njerëzit. Çfarë gatuhet në tryezat tuaja? Neve krishterët e kemi ashtu neve mbrëm, bënim ashtu një ashtu neve. Me plakë.
bëjmë brumë, edhe shkojmë brumë kështu lartë në plaka, edhe bëjmë një 20 sopë kështu, edhe pasaj ashtu me shërop, nuk me ara, me njartë, me kushta që tjetë, edhe me shërop. E shpërndani pastaj për më të varfër? Ja, këto, gjitoni, në një shtu, ja, këto janë, jo melo makarona, ka këto, jo kurabje, jo ka këto. Simbolika e Krishtlindjeve urimor nga të krishterët për të përkujtuar lindjen e Jezu Krishtit dhe pas pashkëve ringjalljes është festa më e rëndësishme në kalendarin liturgjik të krishterë. Narrativa tradicionale e Krishtlindjeve që përshkruhet në Testamentin e Ri thotë se profecia parashikoi lindjen e Jezusit në një stall në Betlehem, si i biri Jozefit dhe Marias. Në fakt, dita dhe muaji i lindjes së Krishtit nuk dihen ende, por rreth shekullit të 4 kisha perëndimore zgjodhi datën 25 dhjetor si një simbolik për të përkujtuar ardhin e Zotit në tokë në formën e njeriut për të shlyer mëkatet e njerëzve. Gjithsesi, sot festa e Krishtlindjeve është zhveshur shumë nga simbolika thjesht fetare dhe në shumë vende, përfshi Shqipërinë, që doli nga një periudhë gjatë ateizmit shtetëror, Krishtlindja festohet nga të tërë dhe është ditë pushimi zyrtare, ku familjet mblidhen bashkë përreth një dreke festive për të shkëmbyer dhurata. Në ndryshim nga viti i mëparshëm është ulur ndjeshëm numri i pakove me rastin e festave të fundvitit, por sipas raportit është rritur cilësia e tyre. Është rritur vlera e pakove që dërgohen me rastin e festave të fundvitit, por është ulur sasia. Pakot janë bërë më të personalizuar ndryshe nga vitet e tjera. Pra ka tendencë për dhurata më cilësore. Kompanitë e mëdha private apo institucionet shtetërore kanë vjuar trendin e viteve të përpashme për sa i përket dërgimit të dhuratave apo kartolinave përmes postës. Operatorët e shërbimeve postare tregojnë se produktet janë të njëjta si gjithmonë, ku dominojnë më tepër agjendat e kalendarët, ndërsa shportat me produkte të ndryshme apo pakot me pije janë përdorur, por më pak. Ajo që mbizotron është dërgimi i shisheve të verës, që po i zëvendin shportave të mbushura me çokoladë e ëmbëlsira të ndryshme, që ishte tipike vitin e kaluar. Risia për këtë fundvit sipas tyre qëndron në tërgesa më të mëdha në Kosovë, duke qenë se bizneset shqiptare kanë dërguar atje më së shumti se vitet e kaluara. Ndërsa për sa përket kartolinave, këtë vit kanë qenë të shumta institucionet që kanë përdorur kartolinet e fshatit Sosa apo Fondacioni Down Syndrome, mbledhja të cilave ndihmon financiarisht të grupe në nevojë. Sipas drejtuesve të United Transport është vërejë një tendencë tjetër e kompanive private për sa i takon dërgimit të dhuratave. Po dërgojnë pako me vlerë më të lartë, por më pak të tilla. Është vlera e pakove që dërgohen ndërsa është ulur sasia. Pakot janë bërë më të personalizuara ndryshe nga vitet e tjera, pra ka tendencë për dhurata më cilësore. Ndërsa për sa i përket përdorimit të kartolinave nga institucionet private, tregojnë më së shumti se janë zëvendësuar me ato elektronike. Ata pohojnë që fluksi pritet në fund, ndonse me dërgesat ka nisur që javën e shkuar. Burime nga posta shqiptare shprehen se curia e këtij viti është në njëjtin trend si vitet e mëparshme. Institucionet shtetërore, të cilat kryesisht zgjedhin të bëjnë dërgesat përmes këtij institucioni, dërgojnë kryesisht kartolina. Megjithatë, ata pohojnë që kanë pasur edhe pako si shporta apo pije, por më pak në numër, kryesisht nga biznesa apo banka. Sipas tyre, këtë vit dominojnë produktet e marketingut, kalendar dhe agenda. Operatorët e shërbimeve postare thonë se, sikurse ka ndodhur çdo vit, nuk arrin të shpëndojnë nga një traditë tipike shqiptare, ajo e dërgimit të pakove në momentin e fundit. Ndaj pritet që fluksi më i madh të jetë pas datës 27 dhjetor. 20 milion lekë të vjetra me TVSH ka kushtuar dekori i festave të fundvitit që është përdorur në gjithë bashkinë e Gjirokastrës. Festat e fundvitit sjellin një tjetër atmosferë në rrugët kryesore të qyteteve të vendit tonë. Edhe në qytetin e Gjirokastër, dekori edhe këtë vit ka pasur impakt pozitiv tek qytetarët. Pema e Krishtlindjeve është vendosur në sheshin e Xherxhizit, aty ku prej 3 vitesh qytetarët presin Krishtlindjen natën e ndërimit të viteve. Po ashtu me dekore të ndryshme e drita janë zbukuruar gjithë bulevardi kryesor i Lajgjes 18 shtatori, ndërsa janë shtuar festa dhe zbukurime në rrugët e kaldrëmta. Sipas Gëndjen e Abrahamit është menduar që pjesa muzeale të jetë qendra e festimeve pasi nxitet çdo ditë promovimi i qytetit të Gurt, pikërisht nga veçantia e lagjeve të sipërme. Këtë vit, sikundur e keni parë ju, por edhe ata që kanë vizituar Gjirokastrën këtë periudhë, ka një dekor që të ngjall emocion, të ngjall dëshirë për të vizituar sidomos pjesën muzeale të qytetit të Gjirokastrës, dhe kjo ka ndikuar disi në anën emocionale dhe në krijimin e një atmosfere më të bukur se sa vitet e tjera. Dekori nga zona muzeale është rritur në pjesën tjetër të qytetit dhe le të themi që është një hap i mirë që shpresojmë të vazhdojë këto ditë edhe me ardhjet e studentëve apo të emigrantëve që priten për të gjallëruar qytetin e Gjirokastrës. Nga ana tjetër, nga kontaktet që kemi pasur ne si bashki sektori turizmit,
me disa njësi tregtimi, me bare, restorante, por edhe hotele, ka pasur disa prenotime, nuk mund të them të shumta në numër, pasi Gjirokastra nuk ka turizëm gjithë vjetor dhe nuk ka turizëm dimror, por gjithsesi kanë qenë të kënaqshme krahasuar me vitet e tjera dhe janë ende në pritje. Është një lajm i mirë që disa prej lokaleve më të njohura të qytetit kanë nisur paketat e tyre, ofrojnë paketa edhe me çmime që janë të konkurrueshme, të themi, çmime të mira, por që ofrojnë edhe shërbime shumë të mira, ofrojnë muzikë live dhe natën e Krishtlindjeve dhe natën e Vitit të Ri do të ketë atmosferë në këto pika kryesore të qytetit të Gjirokastrës. Nga kontakte që kemi pasur në pikat dhe restorantet më të njohura të qytetit të Gjirokastrës, çmimet do të jenë 10.000 lekë çifti. Kuptohet që këtu janë të përfshira jo vetëm ushqimet, por edhe argëtimi, muzika live, edhe deri në këto momente ka pasur prenotime të çifteve që janë vendas, por edhe ato tyre që vinë, emigrant kryesisht, familjar, rrethe shoqërore që mblidhen. Kuptohet edhe pas orës 12 edhe të datës së Krishtlindjeve dhe të natës së Vitit të Ri, do të ketë lokale të shumta të hapura, të cilat zakonisht frekuentohen nga të rinjt me muzikë për të qëndruar deri në orët e vona të mëngjesit. Megjithatë, ka një lloj tendence në ndryshim nga vitet e kaluara, të paktën nga informacionet që kemi deri tani, nga pikat e ndryshme të agjencive që veprojnë në qytetin e Gjirokastrës, nuk ka pasur një numër shumë të madh njerëzish që largohen nga qyteti i Gjirokastrës drejt Greqisë apo vendeve të tjera, siç është bërë tendencë gjatë viteve të fundit. Le të themi që ka mbetur një numër i konsiderueshëm i familjeve, banorëve apo shoqërive të cilët preferojnë ta kalojnë festën e Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri në qytetin e Gjirokastrës. Dekori i qytetit të Gjirokastrës ka bler në 20 milion lekëve të vjetra me TVSH. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Emigrantët ishin mesazhi kryesor i Papa Franceskut gjatë mesazhit të tij të Krishtlindjeve. Kreu i Vatikanit i bëri thirrje të krishterëve që të mos injorojnë vështirësitë e njerëzve që janë larguar nga tokat e tyre. Papa i krahasoi emigrantët me Marin dhe Jozefin, duke treguar historinë se si ata udhëtuan nga Nazareti drejt Batlehemit, por nuk gjetën vend për të qëndruar. Shumë emigrantë sa Papa detyrohen që të largohen nga vendet e tyre, të janë mbathin për shkak të liderëve që derdhin gjak të pafajshmish pa u menduar dy herë. Mbrojtja e emigrantëve në të gjithë botën ka qenë një nga prioritetet e Papa Franceskut gjatë papatit të tij. Mbreti i Spanjës bëri thirrje për unitet, ndërsa ende ndihen qartë pasojat e referendumit e jashtëligjshëm për pavarësi të Katalonjës. Në mesazhin e tij të Krishtlindjeve, Filipi i VI nxiti katalanësit që të zgjedhin bashkëtesën dhe jo përballjen. Megjithatë, Filip nuk përmendi liderët e lëvizjes separatiste katalanase. Pas referendumit të tetorit, mbreti kritikoi ashpër ata që nxitën dhe drejtuan lëvizjen e Katalonjës për pavarësinë. Shumë banorë të provincës së rebele u zemëruan nga kjo dhe nga fakti që mbreti harroi të përmendë operacionin e dhunshëm policor për të ndaluar votimin. Duket se mesazhi i mbretit për Krishtlindje ishte qartësisht më i kujdesshëm, megjithse nuk ishte ndryshuar as pak në kuadër të ruajtjes së unitetit të vendit. Mbreti tha se liderët e zgjedhur këtë javë në Katalonjë duhet të përballen me probleme serioze. Rruga nuk mund të na çojë sërish në përballje dhe përjashtim, sepse ne e dimë që kjo sjellje vetëm mosmarrveshje dhe pasiguri, deklaroi mbreti nga rezidenca e tij në Madrid. Në mesazhin e tij të bashkëpunimit, por që riteksoi vendosmërinë e Madridit për mos lejuar pavarësinë e Katalonjës, mbreti Filipi i VI nuk nguroi të lëvdoj atë që quajti transparencë dhe shpirtin krijues të krajinës. Opozitari rus Aleksej Navalny lajmëroi se ka marrë mbështetje të mjaftueshme për të kandiduar në zgjedhjet presidenciale të marsit dhe sigurisht për të sfiduar presidentin Vladimir Putin. Rregulloria e zgjedhjeve thotë se një person që të kandidojë duhet të marrë 500 firma nga qytetarët në 20 qytete të ndryshme dhe aktivistët u shpërndan kudo në Rusi për t'i arritur qëllimit. Mediat raportojnë se Navalny u mbështet nga mira qytetarë, disa herë më shumë se sa duheshin, por kjo nuk do të thotë se e ka lejen e kandidimit në xhep. Përkundrazi, autoritetet zgjedhore në Rusi i kanë ndaluar kandidimin Navalnyt për shkak të një dënimi të mëparshëm për korrupsion, që ai dhe shumë njerëz mendojnë se ishte i shtyr politikisht. Gjithsesi, gjatë një mitingu në Moskë, pasi cilësoi Putin president të keq, Navalny tha se ende nuk lejohej që të kandidojë, do t'i kërkojë rusëve që të bojkotojnë zgjedhjet. Ekspertët thonë se Navalny është i vetmi në Rusi që mund të sfidojë seriozisht Vladimir Putin, i cili po kërkon një mandat të katërt, që në rast fitore do të bënte liderin që ka drejtuar më shumë që për Josef Stalinit. 41 vjeçari Navalny preson se sigurimi i firmave do të vërë në presion komisionin zgjedhor që ta lejojë të kandidojë dhe të tregojë se Putin nuk ka mbështetjen e madhe që pretendon. Sanksionet e fundit të Kombeve të Bashkuara, Korea e Veriut i cilësoi si akt të luftë dhe si ekuivalente në një bllokade të plotë ekonomike. Nuk ka mënyrë tjetër për të arritur më keq Amerikën se sa forcimi qendrimit ton, thuhet në deklaratën e lëshuar prej Ministrisë së Jashtme të vendit komunist. Këshilli i sigurimit të OKB-s vendosi të premten masa të reja shtrënguese, si përgjigje ndaj testeve raketore balistike që Pyongyang vazhdon me kokë forcësi të realizojë. Rezultata e hartuar nga Shtetet e Bashkuara dhe mbështetur unanimisht nga të gjithë anëtarët e tjerë të Këshillit përfshin shkurtimin e importeve koreano-veriore të naftës deri në masën 90%.
20%. Vendi është tashmë subjekti një serie sanksionesh të vendosura nga Amerika, OKB-ja dhe Bashkimi Evropian, por pavarësisht të gjithave, Penjani vazhdon të mbetet sfidues. Shtetet e Bashkuara sipas tij janë të tmerruara nga arritjet e jashtëzakonshme të Koreas së Veriut në drejtim të zhvillimit të forcës së saj bërtamore. Ndaj lëvizjet e administratës amerikane për të shtuar presionin mbi Penjanin po bëhen gjithmonë më të turbuara. Por ne do të konsolidojmë edhe më shumë veprimtarin ton nukleare vetëmbrojtëse, që synon të shërënjosen e kërcënimeve atomike të Washingtonit, shantazheve dhe lëvizjeve armiqësore të tij, për të krijuar kështu një barazë pesh praktike force me Amerikën, thuhet në deklaratë. Washingtoni këmbgulse është duke kërkuar një zgjidhje diplomatike të krizës, e për këtë arsye vendosi të hartonte këtë raund të ri e të ashpër sanksionesh. Rikthehemi me informacionet në vend. Rreth 50% e popullsisë në vendin ton janë me arsim 8 vjeçar. Shqipëria konsiderohet si ndër vendet më të pa arsimuara në Europë. Forca e punës në Shqipëri, popullsia në moshën 15 deri në 64 vjeç është relativisht pak e arsimuar në krahasim me rajonin dhe vendet e tjera në zhvillim, dhe shumë më pak e arsimuar raport me mesatarin e Bashkimit Evropian. Duke analizuar indikatorët e zhvillimit botëror të azhënuar nga Banka Botërore, rezulton se Shqipëria ka rreth 50% të forcës së punës me arsim 8 vjeçar, teksa në vendet e tjera të rajonit dhe më gjerë forca e punës dominohet nga niveli mesëm dhe i lartë i arsimit. Nga 20 vendet në zhvillim të Europës, Turqia dhe Shqipëria renditen të parat për fuqinë e madhe punëtore me nivel të ulët të arsimit. Në Turqi rreth 60% e forcës së punës është me arsim primar, ndërsa vendet balltike si Rusia, Estonia e Lituania kanë përqindjen më të lartë të forcës së punës me arsim të lartë. Në rajonin e Ballkanit, Serbia dhe Malezi kanë përqindjen më të lartë të forcës së punës me arsim të lartë. Serbia dhe Bosnia nga ana tjetër kanë përqindjen më të madhe të fuqisë punëtore me arsim të mesëm dhe përridhoi kanë dhe më pak popullsi në moshë pune me arsim fillor. Në krahasim më të gjerë, 20 vende në zhvillim të Europës, shihet se Çekia dhe Slovakia janë vende që rreth 70% e forcës së punës e kanë me arsim të mesëm. Nga ana tjetër, sipas projeksioneve të Kombeve të Bashkuara, forca e punës në Shqipëri ka hyrë në fazën e tranzicionit të thellë për shkak të plakjes së popullsisë për emigracionit të lartë dhe rënies së numrit të lindjeve. Sipas projeksioneve të rishikuara të popullsisë nga Kombet e Bashkuara, në 2017 shihet se forca e punës mosha 15 deri 64 vjeç do të përbëj 60% të popullsisë nga më shumë se 68% që është aktualisht. Por pavarësisht se situata e familjes shqiptare shpenzojnë shumë për të arsimuar në raport me vendet e tjera, shpenzimet për arsim, të cilat zën 4.4% të buxhetit familjar, kanë shënuar rritje me 2.3%, krahasuar kjo me 2015-ën. Pesha e shpenzimeve për arsim shënoi rekord në 2016 në krahasim me 1.7% që ishte një dekadë më parë. Numri i turistëve që vizituan Shqipërinë gjatë fundjavës është rritur me 77%. 24.000 pushues më shumë është raporti më i fundit i publikuar nga Instat. Turizmi i fundjavës po sjell prurje më të larta këtë vit, teksa shihet se gjatë muajit nëntor të huaj që kanë vizituar Shqipërinë për qëllime pushimi janë rritur gati me 77%. Në muajin nëntor vizituan Shqipërinë 24.000 pushues, më shumë se sa nëntorin e vitit të kaluar, teksa numri të huajve për qëllime pushimi gjatë 11 mujorit shënoi një rritje vjetore me 22%. Sezoni i pushimeve i përqendruar vetëm në 3 muajt e verës është një nga problemet kryesore për turizmin shqiptar, që ka penguar dhe shtimin e kapaciteteve hoteliere. Por teksa vendi po bëhet gjithnjë më shumë një destinacion i preferuar turistik, dhe moti është favorizues edhe në vjesht, po zgjatet edhe sezoni. Listën vijojnë ta kryesojnë shtetasit nga Kosova, ku vetëm në shtator-nëntor kanë hyrë mbi 30% të totalit. Ka një rikthim të pushuesve nga Kosova që në muajt e vjeshtës vijnë kryesisht në fundjavë. Numri i turistëve për 11 mujorin paraqitet me rënje. Të dytët që kanë preferuar Shqipërinë në vjesht janë grekët, teksa ka një rritje të ndjeshme të maqedonasve dhe malazezëve në shtator-nëntor. Sipas Instat, në nëntor 2017, numri i shtetasve të huaj të hyrë në vendin ton është 256.216 persona. Krahasuar me nëntor 2016, ky numër është rritur me 21.8%. Numri i shtetasve të huaj të hyrë në vendin tonë në 11 mujorin e 2017-s është 4.860.226 shtetas, duke u rritur me 7.8% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2016. Në nëntor 2017, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Polonia ka pasur rritje më të madhe me 5 herë, ndërsa uljen më të madhe kanë pasur shtetasit nga Greqia me 11.6%. Në 11 mujorin e 2017-s, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Polonia ka pasur rritjen më të madhe me 75.9% dhe rënja ka pasur vetëm hyrjet nga Kosova me 19.1%. Numri i shtetasve shqiptar të dalë nga territori i vendit tonë në 11 mujorin e 2017-s është 4.787.152 shtetas, duke u rritur me 6.5%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Hyrjet e shtetasve të huaj dhe shqiptar në muajin nëntor 2017 në rrugë toksore zën peshën më të madhe të hyrjeve, gjithsej me 81.7%, ndërsa hyrjet në rrugët ajrore zën 14% dhe detaret vetëm 4.4%. Grafika në një me parashikimin e motit.
Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Dhjetor.